Këshilli veprorinor lokal në Gjilan në bashkëpunim me Rotary Club mbajtën sot një aktivitet simbolik në shënim të ditës botërore pa duhan. Me që jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, të rinjtë gjilanaz kishin vendosur që këtë aktivitet ta realizojnë nën moton bëj iftar me moll, jo me cigare. Në një tryezë të improvizuar ishin dhënë cigaret e hedhura në një anë, kurse në anën tjetër mollët e zbukuruara. E mollët, si ndërpemët më të shëndechme për njeriun, u dhuroheshin kalimtarëve të rastit, si zëvendësim në vend të cigares. Këtë nism e përkrahu edhe kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri, i cili ju bashkangjit të rinjëve, ndonëse nuk u mori moll për shkak të agjërimit. Sidoqoftë, kryetari Haziri tha se qyteti Gjilanit njihet për prodhimin e duhanit, por nuk e preferoi konsumimin e ti. Në solidaritet plot në ditë ndërkombëtare kundër duhanit, jam jashtëzakonisht i lumtur në mbështetjen KVRL-së dhe organizatave që po miren mirë aktive me parandalimin, me edukimin e qytetarëve, me edukimin e trive, grupmoshave, mbi rrezikun potencial që bërë duhani. Unë i bashkangjit me aksionit mos pini duhan edhe kurseni sepse dëmtoni shëndetin tuaj. Përkundër që jemi qytet i njohur si qytet i duhanit, jo për konsumim duhanit, po për prodhim të bimës së duhanit, ne besojmë shumë që kjo është jashtëzakonisht përparësi e madhe, nuk është diçka e dëmshme, por pirja duhanit është shkakton vdekjen. Ndërsa ideatori i këtij aktiviteti, Fatlum Agushi, tregoi qëllimin e kësaj iniciative, duke apeluar tek bashkëmoshatarët, por edhe tek gjithë ata që pinë duhan, ta reduktojnë atë apo të mos e konsumojnë fare. Do e pas parashtysh që shumë të afërm tonë që në kanë edhe shumë njerëz gjilanit edhe krejt njerëz tjerë kanë hupë mjetën për shak konsumimi duhanit ose për shak kancereve të ndryshme. Kemi mendu që me bo këtë aktivitet një që me vedisu qytetarët që pirja duhanit është të dëmshme edhe gjithë sen që është të dëmshme nuk do të me konsumu. Edhe të e pas që është Ramazan sot e kemi vendosë me bo matën që bëni iftar me molla jo me duhan. Në mbështetje të këtij aktiviteti ishin edhe mantelbardhët, të cilët u pan të jenë të motivuar e në shërbim të qytetarëve, dhe atyre që ishin të interesuar për këshilla mjekësore e të amasin tensionin e gjakut. Një konsultë të shkurtër mjekësore para teatrit të qytetit e kreu edhe kryetari Lutfi Haziri. Haziri ishte i pari që bëri matjen e presionit arterial, ndërsa teksa po kryej kjo procedur, dikush prognozoi mbi vlera që do shfaqeshi në aparatin matës. E për këtë gjë, Haziri kishte një përgjigje. Në gjëmë lakmiqarë politikë, që ata lakmiqarëve ju këtë janë e bjenë shpejtë. Ndërkash një kalimtarë rasti, i cilin donë se u shërbyje me mollë, tha se konsumimi i duhanit i kam betur shprehi, kurse të rinjt i porositi të mos e provojnë atë. Shprehi kam jetë, më së më pëllargojmë, së është mirë, kisha preferu të rive kur një jetë, mësë me përdorë, mësë me baj gare me donë që jetë të një jetën. Unë e qëtu e këmë suve dhe qëtu më kam jetë, dhe po bëj shpenzime dhe kur farë dëbije. Dita botërore pa duhan 2017 u shënua edhe në qytetet të tjera të Kosovës, si kurse në gjithë botën, përmes aktiviteteve vedisuese mbi dëmet që shkakton duhani dhe konsumimi ti në organizmin e njeriut. Në Kosovë, këtë vit, kjo dit u shënua në një tryezë diskutimi me temën Duhani një kërcënim për zhvillim. Dita botërore pa duhan është një dit që i kushtohet luftës kundër duhanit dhe mbahet që prej vitit 1987 çdo 31 maj.